progresive. Taksa progresive kujt do t'i përfshijë janë ato tre oligarkëve, të cilët në një farë mënyrë kjo ka diskutim. Është akoma erët, kjo ka një diskutim sepse tjetër mendim mund kem unë, tjetër mendim ka dikush tjetër. Ne për paketën që për vetimin ekonomik të oligarkëve, pra të po themi të ekonomisë, vetimin ekonomik, kanë punuar grup nga LSI-a dhe nga PD-ja. Ka qenë zonja Jorida Tabaku nga Partia Demokratike dhe zoti Edmonda Gjinaston nga LSI-a. Dhe gjithë argumentimi dhe faturën financiare është bërë nga specialistët e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Pra ka programe kemi filluar. Më falni, jo ta mbaroj. Jo ta mbyll edhe një fjali për sa i përket bashkëpunimit. Dhe është një grup pune që është ndarë në katër grupe, qoftë për vettingun, qoftë për reformën zgjedhore, qoftë për ekonominë.